Ndërsa tani do të zhvendosemi në Suharek, atje ku na mirëpriti zotri Avdiraman Gashi, ekspert doktor i shkencave të hortikulturës dhe njohës i thelluar i kultivimit të rushit. Biseda me të ishte fokusuar tek rëndësia e krasitjes së vreshtave, teknikat e sakta që duhen të ndjekin kultivuesit dhe mënyrën se si kjo punë ndikon në cilësinë dhe prodhimin e rushit. E ndjekim bashk. Në tokat pjellore të Suharekës, aty ku rushi rritët i shëndetshëm dhe i bollshëm, takuam Avdiraman Gashin, ekspert dhe doktor i shkencave të hortikulturës. Ai na shpjegon se si krasitja e vreshtave është një hap kyç për një prodhim cilësor. Jam bashkëpunëtor profesional në Suharek e Verari, dhe më thonë mirë me mbikëqyrjen e vreshtave në Suharek e Verari. Suharek e Verari ka rreth 250 hektar me vreshta, prej tyre gjysmët e këtyre sipërfaqe janë me rush trezë, ndërsa sipërfaqe tjera i kemi me rush për vir. Këtu ku jemi në plantacionin, dhe më thonë plantacionin e Topliqonit, e cila ka rreth 50 hektar, si dhe kemi edhe 3 objekte tjera në Biraq, janë rreth 100 hektar, Sopin janë rreth 50 hektar, ndërsa në Shiroki kemi, dhe më thonë, 50 hektar tjera. Masi të kryet vjela, ne sigurome që me fillu edhe me punë tjera. Një prej masave që vit për vit na i ndërmarrmi është edhe, dhe më thonë, krasitja. Dhe më thonë, krasitja dimnore ose krasitja themelore. Mandej janë edhe punë tjera, kultivimet, lidhja vreshtet, e kështu me radhë. Ndërsa gjatë vegetacionit i kemi edhe 2-3 krasitje gjelbërta, mandej defolimin, rrallimin e kalaveshit rushit e kështu me radhë. Deri, dhe më thonë, vjeli tjetër. Rushi mund krasitet posa t'i bie gjethi, e deri në shkort, mars, prill, rushi është i gatshëm, dhe më thonë, mu krasit, për me pas një start më të mirë. Ose arsyet pse bëjmë na krasitjen anë puna e cilësisë së më të mirë të rushit, rendimentit më të mirë, të kemi aerosje më të mirë të rushit, diellim më të mirë të rushit, këto janë faktorët pse na, domethënë, kryejmë, domethënë, krasitjen e rushit. Po, a ka pas rendiment të mirë sa i përket ndoshta këtyre zonave që ti veçiteke? Regioni i Suharekës është i njohur për kultivimin e rushit dhe për cilësinë e venës, kështu që nuk kemi pas probleme. Rendimenti ka qenë i mirë, cilësia gjithashtu ka qenë shumë e mirë, kështu që vazhdojmë tutje. Kemi pas ngrica pranverore, mirë po rushi ka mekanizmet e vet, kështu që sa i përket rendimenteve nuk ka mungu asgjë që me pas edhe rendiment edhe cilësi të mirë të rushit. Po. Çfarë lloj rushi është këtu tani? Ne kemi shumë varietete të rushit, si për tryez, si për rush të venës. Prej rushit tryezës kemi varietetin Kardinal, Hamburg, mandej Afuzali e varietete tjera, ndërsa te rushnat për venja është për shembull Pinot i zi, Pinot i bardhë, game me ngjyrë, Merlot e kështu me radhë. Te rushi ne kryjm 2 lloj krasitjes, kemi 2 lloj të kunore, gyo e thjesht, ose me një krahne që thomi, edhe gjo e 2 fisht. Kemi 2 sysa, 2 qepa edhe 2 harqe. Kushtet agroklimatike, sidomos Suharekës, Prizrenit, Gjakovës, janë shumë përshtatshme për kultivimin. Domethënë, përveç klimës që ndikon, edhe kushtet toksore luajnë një rol të jashtëzakonshëm në cilësinë e rushit, ose edhe të pemëve. Po cilat ndoshta janë ato këshilla që ja u rekomandon fermerëve tash për këtë sezon të krasitjes? Fermerëve në këtë sezon ju rekomandojmë që sa më parë me dalë me përvreshte dhe përmishte, edhe me fillu, kush nuk ka fillu, me fillu krasitjen, që krasitja
e hershme, bima rrushi në këtë rast ka një start shumë më të mirë. Gashi tregon teknika që duhet të ndjekin kultivuesit, gabimet që duhen shmangur dhe si një punë e kujdesshme në vreshta ndikon drejt për drejt në cilësinë e rrushit. E përmendëm edhe më herët që në këtë rast tipi ikonore që aplikojmë na është gjo e thjeshtë. Të më thonë prerja në qep edhe prerja në harqe. Atëherë heqmi llastart që nuk janë të nevojshëm. Sa duhet me qenë profesionist të kjo pjesë? Duhet spaku për punë të krasitjes, bilëm spaku shkollën e mesme profesionale të pemtarisë dhe vërshtarisë me pas. Për ndryshe nuk mundet çdo kush me realizu pa pas një ori paraprake sa i përket kitjes rrushit. Kështu shkon procesi. Shifet që 90% të llastarëve shkojnë poshtë. Kjo është ky qepi, më thonë që përmendëm, kjo është harku që na jep rrush, po edhe qepi rrush të varitetet e vendës, edhe qepi jep rrush, edhe harqet rrush. Dhe më thonë, mujmë me planifiku rendimentin. Sa lypin ujitje mandej? Një prej masave shumë të rëndësishme është edhe ujitja, sidomos gjatë fazave të vegetacionit ku është rritja intenzive e frutit, rrushi kërkon me patjetër kur paraqitet nevoja, sidomos korrek gosht kur mungojnë treshrat, atëherë edhe ujitjet janë të domosdoshme. Nuk paramendohet pemtaria as vërshtaria pa pas ujë shtesë gjatë kohës që përmendëm, na kur kemi shumë pak treshre. Po nështë kjo verë që ka qenë shumë e nxehtë, a ka prek direkt këtë aspekt e rrushi? Ne shumicën e varieteteve kemi kryer edhe ujitjen, edhe kemi sistemin pikpik, edhe kemi rrirë rendimente shumë të mira, edhe cilësi shumë të mirë në krahasim me ato tjerat ku nuk kemi ujitje. Domethënë, ujitja është një prej faktoreve shumë të rëndësishme edhe në pemtari edhe në vërshtari. Sa ka përkrahje qoftë nga komuna apo ministria janë këto subvencionet e ministrisë që marrëmi vit për vit, janë 1.100 euro me stadione. Edhe po kemi mbështetje edhe për. Që ka gja investim, ka gja investim kjo kulturë? Ka shumë investim, deri në Velje ka shumë investim. Janë dikun 10 deri në 12 masa që duhet mi ndërmarrë fermeri deri në Velje. Tham, krasitja, ujitja, herja 2 herë, deri në 3 herë, mandej rrallimi kalaveshëve e kështu me radhë. Mendon që përshkojnë çmimet sa i përket rrushit? A po dallojnë edhe sa është vështirë nështë me depërtu në treg? Çmimi i rrushit, sipas meje, nuk ka edhe çmimi i dobët, për rrushtreze praktikisht 1 euro kilogrami, kështu që ja vlen më marë edhe me sektorin e rrushit. Edhe kështu që kush do në më marë, nuk është sektor që nuk ka lëvërdi. Është sektor që rekomandoj edhe tjerëve që më marë se kërkesat e tregut të Kosovës janë shumë të mëdha për rrushtreze. Kosova nuk i mbulon nevojat për rrushtreze dikun 20%, 30%. Pjesa tjetër vjen, domethënë, prej eksportit vjen. Kështu që ka nevojë për shumë a shumë rrushtreze edhe rrush për verë. Për sa ditë përfundon krasitja? Nështë këtë plantacion? Krasitja varësisht prej numrit punëtorëve, mirë por ne sigurohemi që për çdo normë, domethënë në vreshtari ekzistojnë edhe norma. Për shembull te krasitja është edhe një normë. Për shembull te rrushi
Të rrushi domethënë për tryez, është dikun 15 për punëtor, më ditja. Ndërsa të rrushi venret varësisht edhe prej varieteteve, cilët dikun 8 deri në 10. Njohuria dhe përvoja e tij e bëjnë këtë proces të duket si art, një bashkim mes dijes, pasionit dhe tokës tonë të begatë.